Mirëmbrëma, me që të nderuar. Dua t'ju tregoj historinë e jetës time, si çdo mashkull në moshën time. Ajo puna në shtrat më rrente gjatë gjithë kohës në mendje. Kur isha më i ri, nuk isha se ku të kullosja syt. Por kur mora kompjuterin e parë dhe internetin, fillova të shikoja video dhe të mësoja gjëra se si kryhet tamam ajo puna në shtrat. Por kjo gjë bëri që unë të filloja të kesha pëlqen për kushërinë time. Ajo ishte 20 vjeqe. Po ashtu, ajo ishte dhe moshatare me motrën time, ndërsa e kishte edhe një motër më të madhe, 28 vjeqe. Por unë ja vura syrin kësaj 20 vjeqares, edhe pse ajo ishte 2 vite më e madhe se unë. Shkonim shumë mirë me njëri tjetrin, e sidomos me motrën time kalonin shumë kohë. Por një ditë vere, ku vapa puna e merte fryman, e shumë motrën time që po bënte gati një çantë me rroba. Në ato momente e pyeta se ku do të shkonte dhe ajo më tha që do të shkoj në mal me dy kushërira tona, e do të flem një natë në natyrë. E luta që të më merrnin edhe mua me vete, por ajo më tha që duhet i pyes një herë kushërirat, e pastaj, nëse ato janë dakord, mund të vish edhe ti. Por u sidoqoftë, e bëra gati një çantë me rroba të mia, sepse në mendje e dija që ato do më thonin eja, por në garazhin e babait shkova e mora edhe tendën për kampen, sepse do na mbronte nga mushkonja gjatë natës, kur ishim në gjam. Të nesërmen u nisa për në mal me motrën dhe dy kushërirat e mia. Rrugën e bëm në këmbë, edhe pse deri në gjysmën të rrugës mund të shkonim me makinë. Me qënë isha burri i vetëm aty, mu desh që të mbaja çantat e të gjitha gocave, dhe më ra që të lodhesha pak më shumë se ata. Mua s'më pëlqente të ecja në mal, po shkova me ta vetëm për të qenë sa më pranë kushërirës time, edhe pse nuk e dija që atje lartë në mal, do ishte dita kur unë do e kryeja atë punën kushërirës time për herë të parë. Lodhja ime kalonte sa herë që shikoja kushërirën time, teksa ecte për pjetë malit për para meje. Ato të pasmet e saja si tullumbace, i dridheshin nga terreni i vështirë i rrugës që kishin për para, sepse rruga ishte me gurë. Shkopi më rrente gjysëm i ngritur, si kur me zipriste që t'ja fillon të punas. Dhe kur më bërritëm atje, guca dollën të shikonin vendin, ndërsa unë ndala që të reguloja tendën dhe dyshekun për gjom, sepse aty do të flenim që të katër së bashko, brenda një tende. Pasi unë e përfundova dhe mora çantat për të sistemuar të tenda. Nga pesha e rënde çantave, në çantën e kushërirës time, unë ndanë në gjysëm, dhe i dollën disa rroba për jashta. Në mes të rrobave të saja, ishin dhe një palë të poshtme ngjyroze, dhe të mbushura me dizajne puthjesh. Ama ishin shumë të nxehta. Ja mora ato dhe i futa në gjepin tim. Dhe kur erdhën gocat, kushërira nuk e vuri re, që po i mungonin të brendshmet e saja. Dhe pas pak kohësh, ra dhe tere, ne ulëm që të hanim ato gjëra që kishim marrë si ushqim për veten. Kishim rënë dakord
që mos të përdornim internetin, por vetëm të bënim biseda njëri me tjetrin. Gjatë bisedave, pas disa kohësh, kjo kushërira ime 20 vjeqe, që më pëlqente atë shumë. Më tha, po dalë pak onë dhe kthehem për pak. Ndërsa pas një minuti dola dhe onë pasaj. Ishte bërë tërsisht natë, dhe mezi e pashtë se ku kishte shkuar. Ajo ishte fshehur pas një shkurreje dhe po e kryente nevojën e saj. Dhe unë bëra, si ku nuk e pashtë se ku ishte, dhe shkova direkt të kaja. Në atë moment e zura duke ngritur të voglat e saja. Më fali thash, por se dia se ishe këto. Ska gjë më tha ajo dhe më buzëqeshi ambaj. I thash, do i kesh lagur ato të voglat e tua, por merri këto dhe ndërraj. Dhe nxora on, nga gjepi, të voglat e saja, që po i mbaja gjatë tërkohës në gjep dhe ja dhash. Ajo më bërtiti duke qeshur e më thashte, se i poshtër që jeti, mi jep tha, se do i ndërraj, por mos më shika, si lunga ana tjetër. U sola onë që të mos ta shikaja, dhe në momentin që ajo uli të voglat, e saja u sola kokën që ta shikaja. Dhe ajo duke qeshur mundohej, të mbulonte me dorë zogun e saj. Më thoshte të mos e shikaja, por unë s'ja vëja veshin fare. Ajo ishte detyruar të veshte të voglat e tjera për para meje. Pasion nuk ja heqja sytë. Nuk është se pash diçka të madhe, por në ndritën e hënës, arrita të dalloja format e trupit të saj dhe të pasmeve të saja që më pëlqenin shumë. Kur ajo ngriti dhe pantalonat i thash, e ja shkojmë pak më tej. E mos të kthehemi që tani. Ajo me njëherë kuptoi se çfarë doja unë. Dhe më tha, jo, sepse motra tona do të dalin e të na kërkojnë e bëhen me ratë. E ja i thash se zbëhet nami se njëherë na vjen kjo mundësi. Asaj unë bosh mendja dhe ne shkuam edhe 5 minuta eci më lartë se qeshin motra tona. Atje e gjeta një vend me barë që nuk ishte gurë dhe ushtrim të dërë. Dhe aty filluam që të putheshim. Duke u puthur, unë ja futa dorën poshtë të voglave të saja, dhe futa një ringesht në zogën e saj. Kushërira ime u nxehej atë shumë, dhe filloi të përpëlitej nga pak, e pastaj në ato kushte që ishim. Kushërira i hapi këmbët dhe unë arrita që t'ja fosja shkopin brenda, edhe pse nuk ja sheja fare zogon. Jan gulita deri në fond, e pastaj jan bajta brenda zogut një 2 minuta, dhe vazhduam që të putheshim edhe më tej. Ndërsa on filova të lëvizja nga dal, e pastaj, për të ndjekur vazhdimin e historisë, bëjeni kanalin subscribe.